Drejtori i zyres për Kosovë dhe Metohi, Petar Petković, deklaroi sot se vizita e tij në Kosovë, e cila u parandalua nga autoritetet në Prishtinë, u njoftua me kohë dhe në përputhje me të gjitha marrëveshjet dhe procedurat, dhe arsyeja e shkuarjes atje ishte dërgimi ndihmave humanitare për komunitetin serb të prekur nga përmbytjet. Duke folur në radio televizionin e Serbisë, ai tha se Prishtina, pasi që e sheh gjithçka përmes politikës dhe marketingut politik, e parandaloi atë të hynte në Kosovë dhe kështu tregoi se jeta dhe siguria e qytetarëve serb nuk janë të rëndësishëm për ta. Petković falenderoi Bashkimin Evropian për qëndrimin e saj, sepse ka thënë se ishte shkelje marrëveshjes nga Prishtina, e cila abuzoi me marrëveshjen dhe politizoi vizitën që u njoftua me kohë. Ngjarja në fshatin Reçak, rreth 40 km në jug të Prishtinës, me 15 janar të vitit 1999, kur 45 shqiptarë u vranë në një përplasje të ashpër midis policisë serbe dhe antarëve të një grupi terroristë UÇK-s, vazhdon të shkaktoj reagime të shumta të diskutueshme, dhe kjo përplasje armatosur ishte arsyeja për bombardimin e Republikës Federale të Jugosllavisë. Edhe sot pala shqiptare konsideron këtë vdekjen e pjestarve të UÇK-s një masakër dhe pretendon se ishin civil të pafajshëm, ashtu si që ngjarja u karakterizua nga kryeu i atëhershëm i Komisionit Verifikus të OSB-s, William Walker. Në 22 vjetore në kësaj ngjarje, politikanët dhe zyrtarët qeveritarë të Kosovës sot u dhanë homazhe viktimave para kompleksit memorial në Advent. Kryeministri i Kosovës në mandatin teknik, Abdulla Hoti, tha se viktimat nuk do të prehin kur në paqë derisa të mos dënohen ata që i vranë, dhe udhëheqësi i lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti, dhe presidentja përkohshme e Kosovës, Vjosa Osmani, tha në mënyrë të ngjajshme. Në anën tjetër, avokati Goran Petronijević për Kosova Online tha se ishte një ngjarje inskenuar, e cila u kthye në media në një të pavartet serioze historike, e cila qoi në vendimin e NATO-s për të bombarduar Serbinë. Në Kongresin e Unionit Demokristian me 16 janar do të zgjidhet një president i ri kësaj partie më të madhe gjermane, dhe përgjigje në pyetjen se në cilin drejtim Gjermania do të vazhdojë pas tërheqjes së njoftuar të Angela Merkel, varet se cili kandidat do të fitojë, gjë që do të ndikojë shumë më tej fatin e zgjedhjes së çështjes së Kosovës. Politikologu Dimitri Emilić thot për Kosovë Online se cili kandidat do të jetë konservator në zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Kjo të thotë që kundërshton çdo korrigjim të mundshëm të kufive ose ndonjë lëvizje të rrezikshme. Sa i përket çështjes së Kosovës, fokusi i analizës duhet të jetë në Washington më shumë se sa në Berlin në 4 vitet e ardhshëm. Është vështirë të presësh nisma më vendimtare për të zgjidhur çështjen e Kosovës nga Gjermania. Nëse arrihet një zgjidhje, pasardhësit e Angela Merkel nuk do të kenë një ndikim vendimtar, mendon Milić. Kryetari i Partisë Demokratike Serbe Miloš Jovanović pret presion më të madh mbi Serbinë për çështjen e Kosovës me ardhjen e administratës së re amerikane të kryesuar nga Joe Biden, raporton Tanju. A i tha në TV Happy se situata do të jetë më vështirë për Serbinë, sepse do të kemi harmoni midis Washingtonit dhe Berlinit. Presioni do të jetë shumë më i lartë, por nuk duhet të harrojmë se ky nuk është viti 2000, as 2008, dhe se marrëdhëniet në botë janë dukshëm të ndryshuara, thot Jovanović, a i theksoj se përëndimi nuk është aq i fortë sa dikur dhe se Kina është më e fortë. Edhe nëse ekziston një kohezion përëndimor, hapësira për manovrim për Serbinë sot është shumë më e madhe se sa ka qenë ndonjëherë që nga lufta e ftohtë, tha Jovanović. Kryeministri i Kosovës në mandatin teknik, Abdulla Hoti, prezentoi programin e rimëkëmbjes ekonomike për vitin 2021 dhe me atë rast deklaroi se është vendosur që ndihma t'u jepet kategorive të ndryshme të shoqërisë. Hoti në konferencën për shtyp tha se programi ka 16 masa, duke theksuar ndërto rritjen e pensioneve, ndihmën për hotelieri, ndihmën për sektoren e arsimit, shëndetësisë, kulturës, politikës sociale, si dhe mbështetjen e komunave në menaxhimin e situatës pandemike. Sot lista serbe paraqiti Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Prishtinë listën e kandidatëve për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, cila përfshin 20 emra. Kryetari i listës serbe Goran Rakić bëri thirrje votuesve që të dalin sa më shumë
të jetë mundur dhe t'i japin votën kësaj liste. Lista serbe ka kandidat më të mirë dhe me rezultate. Gjëja më e rëndësishme pas kësaj liste serbe është populli serb dhe presidenti Aleksandar Vučić. Jam i bindur se dhe kësaj radhe lista serbe do të fitoj të 10 mandatet. Unë bëj thirrje qytetarëve që të dalin sa më shumë të jetë mundur, sepse ne jo vetëm që do të luftojmë për interesat e popullit serb, por gjithashtu edhe për interesat e goranëve, boshnjakëve, romëve dhe njerëzve të tjerë me qëllime të mira, tha Rakić. Ministria Shëndetësisë ka propozuar masa lehtësuese kundër koronavirusit për sektorët e caktuar bazuar në të cilët nga tre zonat e përkasin komunat. Në komunat që janë në zonën e verdhë dhe të gjelbërt, objektet e hotelerisë do të lejohen të punojnë deri në orën 22 të mbrëmjes dhe pas kësaj lejohet shërbimi merr me veti dhe nuk do të ketë ndalim televizjeve për qytetarët. Me propozimin e ministrisë thuhet se në komunat në zonat e kuqe ku ka më shumë se 150 persona të infektuar për 100.000 banorë në javë, lëvizja qytetarëve do të jetë akoma ndaluar nga ora 21:30 deri në 5 të mëngjesit përveç nevojave urgjente dhe shëndetësore të dokumentuar në një mënyrë të përshtatshme këto masa shëndeti, sigurie e drejtësie dhe të ngjajshme. Moti sot do të jetë ftohtë dhe me vranësira, ndonjëherë me intervale me diell gjatë fundjavës me shi. Temperatura me ul do të jetë -9 deri -4, kurse ajo më e larta ditës deri në 0 gradë Celsius.